të akuzurit Dardan Kriboca dhe Orbër Sevilla, me shënime personale si në shkresa të lindës, janë fajtor, sepse i akuzurit Dardan Kriboca me datë 21 gusht 2021, në banesën e ti në rrugën Ramadan Rexhepi në Ferizaj, në intervallin kohor nga ora 10:14 deri të nesërën me datë 22 gusht 2021 në ora 14:23, në mënyrë mizore e privon nga jeta të njërën Marigona Osmani dhe të cilin ka qenë duke bashkjetuar, në atë mënyrë që gjatë 2 ditëve rreq në vazhdimësi kohë pas kohë me dhe të dije ndërmer veprime të rrëshme, posa që rrësht të rënda ekstreme ndaj soj, duke goditur me një shkop të drurit në gjyrë të zesë, në pjesë të ndryshme të trupit, duke i shkaktuar mendime dhe dhimbje të mëdha fizike dhe psikike, ku nga pasojt e kësoj dhune, ekstreme të shkaktuar nga goditit, shtypja apo përplasja nga dhimbje të fort dhe të rënd mbretës, shkaktuar vdekje të njerës Marigona Osmani, e cila ka ardhur si rrjedhoj e politraumës përkatësis mendime dhe të shumë feshta, ku politrauma dhe vdekje ka lavur drejt pës drejti nga asfiksia mekanike, si dhe shoku hemoragjik dhe traumatik, që se le janë pasoj e gjakderdhe së jashtme dhe gjakderdhe së mbreshme, nga pyrit e ashtë të nofëllës së pështme, pyrit e brindve, djathas dhe majtas, klavikullës së majt, unazave të qavës, gjakderdhes, epidurale dhe subdurale në pjesën e pasme të trurit të matë dhe në trurin e vogël, këputje parciale e palqës së kurit në qavë dhe të njëjtën me ndime dhe të banderit Orbër Sevilla e dërgoj në spitalin e përgjeshëm në qërë dhe vërgjente në Ferizaj dhe gjardohen nga të.